Kryetari i Frymës së Re Demokratike Bamir Topi, duke theksuar se afatet për regjistrimin e partive në zgjedhje nuk mund të shtyhen, po ashtu edhe data e zgjedhjeve, deklaroi se partia që drejton do të jetë pjesë e garës elektorale të 18 qershorit. Fryma e Re Demokratike prononcohet drejt që do të jetë pjesëmarrëse në zgjedhjet në afatin kushtetus, se qoftë si filozofi politike, po qoftë edhe si profil i ish kryetarit shtetit, ne nuk mund të luajmë afat të tjera. Topi kërkoi reformë zgjedhore dhe ndryshim të sistemit zgjedhor në vend. Dhe ajo që kërkojmë me fort sot, është që të rimlidhen në mënyrë urgjente për të reformuar kodin zgjedhor. Është plotësisht e mundshme. Propozimet janë të thjeshta dhe janë plotësisht të realizueshme. Shqipëria të jetë një zonë zgjedhore, mos jetë ndarë në për rajone, në për parcela, të ketë korrektim kombëtar, të rregullohet pragu për partitë politike. Në konferencën për shtyp, drejtuesi FRD-s tha se mbështet kauzën për zgjedhjet e lira dhe të ndershme, por këmkuli në reformë zgjedhore.